Përshëndetje! Kjo video bëhet për të gjithë ju që pyesni çfarë pikërisht bëj unë, si mund t'ju ndihmoj dhe për të gjithë ju që keni punuar bashkë me mua dhe më njihni dhe çfarë do ndryshojmë që këtu e tutje mënyra e të punuarit. Atëherë, unë jam Merita Cake, jam mentore, trajnere, shkrimtare e disa librave, dhe gjithashtu mësuese e zgjimit të individit dhe të kolektivit. Gjithashtu jam krijuesja e Akademisë të Dritës dhe transformimit të shpejtë 333. Do flas më poshtë për këtë akademi. Gjithashtu jam udhëheqëse e metodës Sistemi Përfaqësik Transformues 333 dhe jam terapistja e parë që e solla në Shqipëri. Dhe do sqarojmë pak gjëra nga të gjitha këto çfarë janë. Gjithashtu jam udhëheqëse e manifestimit të shpejtë dhe Gëvandiko Alma, që të ikësh nga një vend në një vend tjetër, por gjithmonë të gjitha këto në qoftë se ti që më dëgjon, më shikon, merr përgjegjësinë e vetes tënde, je gati të punosh me veten tënde, unë thjesht jam ajo që do të të jap dorën, do të udhëheq, por do bashkëpunojmë. Një nga pikat më të forta për mua është analiza e kontratës të shpirtit me ditën e ditëlindjes, me kodet e dritës, që na mëson pse ke ardhur, çfarë erdhe të bësh këtu në tokë dhe ku do shkosh. Është busulla e jetës tënde. Në çfarëdo moshe që të jesh, për mua është numër një që sikush nga ju të marri analizën e kontratës të shpirtit, atë që ka firmosur shpirti para se të zbriste në tokë, do jetë për ju busulla që të bën ndryshimin e jetës tuaj. Ajo analizë nuk është vetëm një parashikim, është dhe terapi që të mëson si të dalësh nga pikat që ti i ke në minus, t'i kthesh në plus dhe si të bësh atë karmën tënde, mësimin tënd, pse ke ardhur, kush është misioni jot, kush është karakteri, kanali i parave, fuqia e shpirtit që ti përballosh, destinacionet e shpirtit, partnerët ideal dhe shumë e shumë e shumë të tjera që të mos e bëjmë videon më të madhe. Atëherë, gjithashtu, këtë trajnim mund ta marrësh edhe ti, ta mësosh për veten tënde, për familjarët e tu, shokët e shoqet dhe gjithashtu për të gjithë ju që jeni të interesuar të certifikoheni në këtë metodë, kini mundësi të merrni këtë trajnim dhe të merrni certifikatën. Gjithashtu, Akademia e Dritës me programe të ndryshme 21 ditore do të të ndihmojë të çlirohesh nga vuajtjet, nga dhimbjet, nga bindjet e paraardhësve tëndet dhe çfarë do bësh që këtu e tutje. Janë të përshtatshme për çdo person që do të punojë në kohën e tij nga ambienti i shtëpisë. Gjithashtu, me programe 21 ditore, punojmë dhe në grupe ndërmjet platformës Zoom, për ata që dëshirojnë të jenë në një grup dhe të jenë nën udhëheqjen time. Si udhëheqëse e sistemit përfaqësik transformues 333, që është një metodë që është të punohet nga afër, në kolektiv, në shoqata dhe në individ. Është një metodë që mund të jenë me mijëra njerëz dhe të gjithë ata që do jenë prezent, që do ta përjetojnë, të gjithë marrin terapi. Çfarë punojmë me sistemin përfaqësik në kolektiv ose në individ? Punojmë me çlirimin e traumave, të bindjeve dhe çdo gjë që ka ardhur nga paraardhësit dhe tani po shkojmë akoma më thellë që nga krijimi i krijesës njerëzore. Punojmë me dhimbjet emocionale, me sëmundjet, me bizneset, gjithashtu punojmë dhe me programet e pavetëdijshme, me çdo gjë që je munduar deri tani dhe s'ke zgjet, s'ke gjetur zgjidhje, është metoda më e përshtatshme që mund të punosh nga një gjë të vogël deri në një gjë më të madhe dhe të kesh zgjidhje. Por kjo duhet ta përjetosh sepse nuk mund të shpjegohet me fjalë. Me këtë metodë mund të punoj me ngarkesat e trashëguara nga paraardhësit dhe thashë që nga krijimi i njerëzimit. Gjithashtu këtë metodë mund ta punojmë në individ ndërmjet online lidhje dhe nga afër me personat, ashtu si kam ardhur në Kosovë dhe në Shqipëri, por jam këtu që të vi kudo që je, ti shqiptar, bashkëdëtar, kudo, kudo, kudo që je, në çdo qytet dhe në çdo vend të botës. Si punoj unë tani? Unë jam terapiste energjetike, mentore dhe në bashkëpunim me ty, në kohën që ti je gati të zgjedhësh çdo gjë që të shqetëson, të udhëheq dorë për dore dhe shkojmë atje ku është problemi për ta zgjidhur së bashku. Gjërat nuk ndodhin në ngjyrën në anën magjike. Nuk bëjmë abrakatabra. Duhet punë me veten dhe të jesh gati që të fillosh atë punën dhe zgjimin personal. Por, kam thënë dhe them gjithmonë që për çdo problem ka zgjidhje. Dhe puna është që të mos e shikojmë problem, po ta shikojmë mësim. Unë të ndihmoj që të gjesh paqen me veten, fuqinë e shpirtit tënd dhe të lidhesh vërtet me forcën që ke, sepse të gjithë pa përjashtim kemi një forcë që na është dhënë nga universi, nga Zoti dhe Kur ti gjen forcën tënde, je gati të lirosh çdo plagë, çdo gjë që ty të ka shqetësuar. Më ndiq për video tjetër që të shikojmë çfarë pikërisht metodash dhe si mund të punojmë së bashku, në qoftë se ti interesohesh të lidhesh me dritën tënde, Sepse asnjë person tjetër nuk të, mund të bëjë asgjë për ty kur ti nuk je gati. Erdhën kohët dhe vitet me energji shumë të fortë që na thërrasin që ne të gjejmë dritën brenda nesh. Çdo gjë bëhet për një gjë. Për të gjithë juve që dëgjoni thirrjen edhe doni vërtet të bëni diçka ndryshe nga ato që keni bërë deri tani, jam këtu në shërbimin tuaj, por jo në rolin e shpëtimtares, por në rolin e udhëheqësit, në rolin e bashkëpunëtorit, që bashkë me ju t'i gjejmë pikat kryesore dhe të lirojmë çdo gjë që ty të shqetëson. Dhe mund të arrish çdo gjë pa përjashtim. Shpërndaje këtë video në njerëz të tjerë. Më ndiq këtu në TikTok, në Facebook, në Instagram, në Telegram. Më shkruaj në WhatsApp ose në Viber tek numri 0030 699 321 46 37. Për më tepër mund të shikoni faqen e internetit tim me metodat që punojmë dhe rezultatet edhe këtu në Greqi që kam me njerëz të tjerë. Gjithashtu, më ndiqni në YouTube, Flutra me Fat 333. Shpërndajini këto video, komentoni çfarë do dëshironit ju, ku është problemi juaj dhe të shikojmë një plan pune si mund të fillosh të bësh ndryshimin tënd. Ju dua shumë, ju përshëndes kudo që jeni, ju falenderoj dhe dua t'ju them akoma dhe njëherë që s'ka gjë që nuk arrihet. Gjithçka mund të arrish, ke fuqinë tënde, nuk ke.